tu potenciali është jashtëzakonshëm, siç është ndurës, siç është në të gjithë bregdetin. Dhe për ndërtuar një turizëm të suksesshëm, nuk mjaftojnë shtretrit, nuk mjaftojnë muret e bukura, nuk mjaftojnë rrugët e bëra mirë, nuk mjaftojnë palmat dhe ndriçimi, por duhet kryesori, që është i Zoti i vendit. Dhe i Zoti i vendit është banori. Nëse e konceptojmë qytetin si shpinë tonë, dhe nëse kur dalim nga muret e shtëpisë, ndjejmë të njëjtën përgjegjësi ndaj pasardhisë njësoj si brenda muret të shtëpisë. Askush nuk e hedh plerat në kuzhinë. I hedh në kosh dhe i nxjerr jashtë. Por çdo kush do ta kuptojë që kur del jashtë dhe hedh plerat për tokë, në atë moment i ka hequr qytetit, nuk di ta bëj me shifra, por me siguri i ka hequr qytetit disa lekë të ardhura. Në atë moment i ka përzën nga qyteti çdo njërin nga turistët që do ta shikojnë atë plerën që ai i ka hedhur për tokë. Dhe të gjithë bashku me plerat e hedhura për tokë kanë kryer gjatë gjithë ditës aktin e përzënjes nga qyteti për herën tjetër të gjitha atyre që i kanë parë të plera dhe të cilët kur kthehen të thonë deti shumë i bukur, rëra shumë e mirë, dielli fantastik, gratë dhe vajzat kryevepër, po burrat për t'i marrë edhe për të mos i parë më kurrë. Sepse kjo është dhe e vërtet, përveç tjerave, po le mos a themi këtu se kemi dhe komshit që janë burra më të mirë se ne. Kështu që unë shëmbulli që do sjellë është ky. Është bërë një eksperiment, jam bërë shumë, po një eksperiment me dy ashensor të marrë në të njëjtën ditë nga njëta fabrikë, të vendosur në të njëjtin godinë. Njëri i zhgaravitur edhe i bërpis, tjetri i pasër. A i zhgaravitur edhe i bërpis është prishur për para tjetri. Pavarësisht se fizikisht ishin të dy me një mosh dhe nga i pamje mekanike ishin fix e njëta gjë, për shkak të sjelljes së ndryshme të njerëzve të ashensori i pasër edhe i shkëlqyshëm nga i pamja e pamjes dhe të ashensori i pistë edhe i pa dëshirushëm nga i pamja e pamjes, a i pisti u prish për para. Prandaj edhe gjyshet të në Vlorë thoshin launin sa më shumë në detë. Shumë falim dretë.